Ndërkohë, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara pritet të votojë sot në mbledhje për rezolutën dhe përkujtimin e genocidit të vitit 95, ku serbët e Bosnjës janë vrarë dhe kanë vrarë më shumë se 8000 musliman bosnjak. Kjo rezolutë ka ngjallur kundërshtim të ashpër nga serbët, duke përfshirë qeverinë dhe kishën ortodokse serbe. Dokumenti është hartuar nga Gjermania dhe Ruanda dhe në tekstin nuk përmbahet dhe nuk përmendet emri Serbisë apo populli serb si fajtor. Asambleja prej 193 anëtarësh pritet të votojë dokumentin ku 11 korriku, të cilësohet si dita ndërkombëtare e reflektimit dhe përkujtimit të genocidit të 95-s në Srebrenicë.